Punimet e tetë zgjatura në sheshin pranvera të qytetit janë kthyer në një maks për qytetarët, një problematikë me të cilën përballen në përditshmërinë e tyre edhe subjektet tregtare që operojnë në këtë hapësirë. Për çka bën drejt me to? Nuk blem me punu, unë paguaj taksat gjitha. S'ka, ja shifi kanalet. I kemi mrapa, to ha para këtë drejt dyqanit. Nuk ka asnjë lëvizje këtu. As nuk punojnë, as njerëzit nuk lëvizin. Sheshi ka pasur hapësirë të bollshme, e cila tashmë po ngushtohet nga betoni që po derdhet në të. Ndërkaq, punimet janë shndruar në pengesë edhe për qarkullimin e automjeteve, ndërsa kanë filluar të konfigurohen me ngushtime të rrugës të dikurshme. Qytetarët nuk e fshehin shqetësimin edhe për mungesën e transparencës. Ky investim shihet si një mënyrë për të përfituar fonde. Çfarë do shohim ne, skandal është. Po çka do vi zgjedhet ne ana jemi pa rrugë. A s'ka për të stabilizuar kush, arroje. Shumë zonë me zero. Gjithë se kush shef, adhin të mbush gjepin e vetë, për popullin shmendon kush arroje. Gjithë se kush shmendon për gjepin e vetë, për popullin shmendon kush. Por intelektualin Dursak, bashkim ka diun në Durres, prej vitesh po ndodh një masakër, një punë pa projekt, pa plan, pa organizim, që sjell shkatrimin e historisë të qytetit. Në Durres, ka kohë vite, që po ndodh një masakër e përgjithshme, e urbanistikës të Durrësit. Një punë pa fillim, pa mbarim, pa projekt, pa plan, pa organizim, gjë që ka shkaktuar një pakënaqësi totale tek ndërgjegjja qytetare, në tërsi. Punët e këtyre, njëra mës tjetrës, shkele shko, me një lloj diapozoni dritshkurtër, themi ne, ato akoma dhe sot e kësaj dite vazhdojnë, gërmojnë, betonojnë, shkatarrojnë, mbulojnë një histori, mbulojnë një të kalume, mbulojnë një trashëgimi. Kjo tregon edhe një herë se këto jo vetëm që s'kan plan për ta vazhduar këtë punë, jo vetëm që s'kan projekt të sakt dhe t'i përgjigjen një projekti që në qovë se e kanë të ekzistoj, as se kanë reklamu, as e kanë popularizu se qëfar do bëhet, si do bëhet, tek do bëhet. Prish një lulishte, shkatëroj një lulishte, futi beton. Prish një ndërtes, shkatëroj një shpi, futi beton. Çdo gjë është me një plan të para pregatitur për ato njerëz që nuk e duan qytetin e Durrësit dhe e bën qytetin dursake gjithnjë e më shumë në rësinën e një së vërtetën që e tregon vetë fakti. Në Durres po rikonstruktohen paralelisht dy segmente rrugore, Egnatia dhe Dëshmorë. Ndonëse fati dorëzimit të punimeve ka kaluar prej 3 muajsh, asnjëri prej tyre nuk është finalizuar.